Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategi GmbH në Lucern dhe jap mësim online në matematik. Në videon e dytë, në lidhje me vektoret, po dojmë me zbulu se çka është diferenca mes një pike dhe një vektori. Thëmë, e kemi këtu një pikë P, 2, 4, apo mundu me shkru në këtë njërë, dhe pikën e dytë, po e thrasim dhe këtë është pika A dhe pika B, dhe kjo pika e dytë e ka koordinata 6 dhe 1. Dhe thëtë, qka është një pikë? Pika këto, pikë pytje, ha? Dhe thëtë, e kemë këto boshtin X dhe konalt boshtin Y dhe 1, 2, 3, 4, 5, 6, dhe më thonë 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dhe në nëjtësi gjithashtu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, edhe konalti kemi dhe thët lartësin 10, 8, 9, 10, dhe përdojmë e këqyrë dhe më thonë pikat. Pika 2, 4 është këtu, 2 në boshtin x, dhe 4 në boshtin y, dhe të shkujmë 2 kënej dhe 4 për pjetë, dhe konalt gjindet pika 2, dhe më thonë pika A, 2, me pozitën 2 dhe 4. Ndërsa, pika B, dhe më thonë 6 në, gjindet ka poshtë, ecim 6 në X dhe 1 për pjetë, edhe gjejmë këtu pikën e dytë, dhe më thonë pika B. E pra kjo është pika B, 6 dhe 1. Dhe më thonë cilat informata i përmban një pikë. Një pikë e përmban vetëm pozicionin. Dhe më thonë pozicionin apo koordinatat e një pike. Kur flasim për vektor, vektori nuk është e njëjta si, do thot, si një pikë. Vektori ka i përmban në krahasim me pikën i përmban dy informata kryesore. Informatën e parë të cilën e marr një vektor është, do thot, drejtimi. Na, do thot, një vektor neve na tregon drejtimin, në cilën drejtim po shkojmë. Edhe informatën e dytë, të cilën e përmban, do thot, pika konalt, e përmban vetëm pozicionin, ndërsa vektori e përmban drejtimin, por edhe distancën. Do e shohim këto pas pak, do thot, çka do thot drejtimi dhe distanca. Si shembull, ti je te pika A, 2, 4, do thot të kjo koordinat, të PA, do më të pika A. Dhe tani e të po e kërkon një tjetër, do thot një tjetër lokacion, edhe do në me mri nga pika A në pikën B. Dhe tani une kam dy mundësi, ose t'i japë koordinatat 6-1 dhe të tregoj shko të pika 6-1, por kjo ty nuk të dimon, sepse ti nuk e din do shta ku je, dhe më thonë ti du me njoftë edhe pikën lokacionin tënd aktual, du me ditë se je në pikën 2-4. Por nëse nuk e din, dhe më thonë pikën 2-4, ose tjetër qysh me shprej, thjesht jetë pika A, 2, 4, dhe unë të tregoj
në këtë mënyrë. Thom, ec, dhe thot ec, 4 hopa në onë të djathtë, më nuk të 4 hopa në onën e djathtë, apo, dhe thot në boshë një kësë pëjtës, plus 4 hopa, dhe të tregoj, pastaj ec, hec, 3 hopa, dhe thot të poshtë. Nëse ecim 3 hopa për pjetë, ecim dhe më thonë në drejtim pozitiv të boshtit y, por nëse ecim në onën e kundërt, ne po ecim minus 3 hopa të poshtë. Edhe ti, pa e ditë pozicionin tëndë, fillestar apo pozicionin tënd aktual, dhe pa të tre, pa ja, do të thot, pa të, pa i tregu, aso, apo pa të thonu në ty se ku ki me shku, do thot, si thirët, apo si thirën koordinatat e pozitës të re, unë jam në gjendje ty thjesht me ta tregu drejtimin dhe me të dërgu aty ku ti don me shku. Ja, do thot, në këtë mënyrë, ne bashk po komunikojmë përmes një vektori i cili e përmban drejtimin, po thojmë drejtimi i bjen 4 hopa në të djathtë dhe 3 hopa të poshtë, për punë se po thojmë të poshtë, nëse është për pjetë, thojmë, për shembull, 3 hopa për pjetë është 3 plus, dhe të poshtë thojmë minus 3. Nëse ecim majtas, do thotë po ecim në anën e kundërt të pozitës x, do më thonë në pjesën negative, në atë rast, unë e thomë, ecë minus, thëta, negativ, minus 4 hopa, po na po dojmë shku në onën pozitive, në onën pak ma djathë të nej. Dhe për ata ecim, do thotë 4 hopa në onën e djathë. Me tjera fjallë, për mes vektorit, ne po i lidhim, do të thotë kjo është një lidhje mes dy pikave. Dhe këto pika mund të jenë shumë të rëndësishme, por kjo është tjetër temë. E pra, do të thotë po, vektori e përmban drejtimin. Tani po dojmë po edhe se si e përmban vektori distancën. Do të thotë, të shkruajmë tani këtu në mënyrë, do të thotë shumë këtu. Vektorin, po thrasim këtë vektor, si shamu vektorin A, dhe vektori A i përmban 4-shin dhe minus 3-shin. Me tjera fjallë, na të regon, ecë në onë të x-it, 4 hopa, dhe në boshtin y-lën 3 hopa të poshtë. Dhe në këtu po japin vetëm drejtimet. Dhe distancën, dhe thot, si e shohim në këtu distancën, shumë thjesht, ne marim x-in dhe y-lonin, distanca vektorit, shkruhet në këtë mënyrë, marim vektorin, dhe thot, i kem këtu dy vija. Dhe thot, këtë vektor, duket kështu, shkon prej pikës A të pika B, dhe kjo është vektorion, do të thëta. Dhe distanca këti vektori, po e shojmë këtu, mshehet teorema e Pitagores, do të thët, e marëm këtë pikën konal, do të thët 4 hopa të x-it, x 4 orë, plus y 4 orë, dhe dhe thot rrenjen nga kjo formull është 4-shi në 4 orë, dhe thot 4-shi konalt, jenë këtë poshtë, dhe minus 3-shi në 4 orë, dhe kjenë këtë plus, minus 3 në 4 orë, në 4 orë, dhe më dhëmë në 2-shi shurëm aty, dhe kjenë këtë 16 plus 9, dhe thot, rënje në 25 në rënjën 4 orë, apo mund me shkru se në 25 në fuqin 1 pjesë për 2. Dhe kjo është thjesht 5, dhe thot distanca është 5 nga pika A
deri te pika B. E pra e pom tani. Vektori e përmban drejtimin 1 dhe 2 distancën. Ndërsa një pikë e përmban vetëm pozicionin. Kjo diferencë shumë e rëndësishme, por do e tematizojmë disa herë në videot e ardhshme.